Kjo nuk kemi pyetur deri tani, a ekziston miqësia burr grua? Të tërë që kanë hyrë këtu vetëm avokatët s'pyetin që. Vetëm avokatët. Nuk i pyetëm se do vazhdonin me debatin, ka përshtypje shumë për shumë, po që sondazhi ynë sa besoni tek miqësia burr grua dhe pjesa më e madhe atyre që kanë votuar thon 61% po. Pra ka miqësi burr grua. Edhe nëse je i martuar. Jo, thot pjesa tjetër 39%, por ne diskutojmë diçka të tillë edhe me gazetarë, me këtë tjetër se me gazetarë. Edhe me dymish gazetarë, ta themi këtë. Diskutojmë me dymish tanë me Rajdo Rexho dhe Suada Daci që kanë ardhur në studion e ditë ajo. Mirëmëngjesi dhe mirë se vini. Tani nëse ju do votoni, ju pyesim kështu tani po jo edhe juve edhe pastaj në një rast. Në një rast që kemi ardhur të dëshmojmë që funksionon, ekziston. Atë kemi frikë se do na hanë më së, se na ftojnë shumë shpesh në panelet e televizionit. Për këtë temë, kështu që është hera parë, sa mbyllim me ju. Për sa vite jeni? Që në 2012, kështu që jemi 2024. Sa dash bëjmë me datat? Po 12 kemi. 12 vite, po se kemi kaluar ato krizat e shoqërisë. 1 vjeçar, 3 vjeçar, 7 vjet, 10, nuk besoj që. Kam kalove atë shtatshën. Po, edhe martesa funksionon. Qoftë, po mirë, kemi shumë pyetje. Ka vërtet shumë pyetje, pa ka ndryshuar pra tek kultura e shqiptarit. Nuk kemi qenë edhe kaq mendi hapur për hir të vërtetë. Me kalimin e viteve mendoj që ka nisur edhe të pranohet, le të themi, një miqësi për te martesë. Po, djali dhe vajzat. Unë do ta nis nga vetja në fakt se mua më duket sikur jam shoqe shokësh. Shoku im i ngushtë që nga fillimi, domethënë kam një shok të ngushtë që kam qenë në çerdhë dhe vazhdoj ta kem tani. Ai është i martuar. Madje në 29 maj do ikim bashkë të shikojmë koncertin e Metallica. Do ai do jetë me bashkëshorten e tij apo jo? Jo, jemi grup shoqëror, jemi shumë njerëz, por që jemi vetëm të dy. Pikërisht për këtë rast dua të ndalem. Në këtë kënd vështrim, domethënë un jam një shoq shumë. Domethënë ata që janë të martuar. Po pra. Jam një shoq shumë shok. Ky është problemi. Se ideja është në një marrëdhënie miqësie, por shumë siç jeni ju të dy. Shpeshherë për shkakun kur ndryshon statusi, që se jo detyrimisht i martuar, por edhe kur jeni lidhje serioze, do zdoj lë pak më njan shokun ose nuk shokun. Ndodh. Nuk ndodh. Ja. Madje e kemi bër njëri tjetrin pjesë të historisë kur ka ndodhur, jo vetëm në rastin e Suadës, por edhe në raste të tjera shoqe shumë të mira që kam në jetën time. Ka qenë gjithmonë, unë nuk kam qenë në jeri neglizhuar, kam qenë protagonist i historisë, vendi marrës në histori. Ne kemi luftuar me Sambajman, me qifte, po me mikesh të ngushtë edhe kur ka qenë një raport lidhje e kështu. Mishatë, jo, nuk kam ju si me doni, përse para gjithë kohet? Më bëj pushimet Një nga shoqet e mia, shumë të mira, që është Angela Martini dhe që i dërgoj puthje nga Tirana, me që se nuk jam i sigur nëse po na ndjek këtë orë të vonë të natës për të. Kam bërë pushimet për e disa vitesh me të bashkëshortin e saj edhe djalin e saj, kështu që nuk më duket më një gjë. Një gjë. Por ju si mendoni pse paraqitet miqësia burr grua Suada për shkakun sepse ne, okay, ne qeshim tani sepse kemi historitë tona që i dim shumë mirë që funksionojnë etj si këto, po pse gjithmonë para gjykohet? Çfarë mendon, ëh, se besoj këto vite të fundit ka një lloj pasigurie që vjen nga partneri tjetër në momentin që shoku ose shoqja e ngushtë domethënë i takon gjinisë së. Është, un kam përshtypjen që mund të ndodhi pak, mund të ketë pak probleme ose ngërsh në fillimet e një raporti, por pastaj kur ti ja shpjegon partnerit që ky njeriu rrugton me mua në kaq e kaq vite, besoj që nuk ka një njerëz që se kupton këtë gjë. Nuk po shumë do të kuptoj partnerit tim. Edhe s'do më dukej as pak normale që dikush ta ndalonte këtë misi. Atëherë nëse do ndodhte, le të ndodhi, është unë besoj që njeriu tjetër do ishte goxha i dobët, a? Po jo, edhe mendoj që është edhe pak çështje besimi që ti ke tek partneri, në momentin që ti ke besim të fortë edhe krijon një marrëdhënie të fortë që në fillim, pastaj këto gjëra nuk të duken problematike. Më duket pak, më duket pak pa sens. Në momentin që ato kanë pasur një histori të gjatë shoqërore dhe nëse do kishin dashur të ishin me njëri tjetrin, do kishin qenë pa pritur të vihet ti ose dikush tjetër në jetën e tyre. Kështu që se përgjithsisht xhelozia është domethënë që mundet të shkojë raporti për te shoqërisë, e kupton edhe. Po më jese kur je me dikë, je i martuar dhe bën një shok apo shoqe të re pra. Ndryshon pak situata. Mirë, të ndryshon pak situata. Mendoj që, domethënë,
Shoqëritë e gjetura janë ato më të pranuara se sa ato që krijohen, se më thënë pas e vërtet. E vërtet, por e di çfarë mendoj, Kristi, mendoj që nëse ne do jemi korrekt dhe nuk do t'i kalojmë ato caqet, besoj që gjë caku është për shkakun mendoj të paktën unë nisem nga vetja ime. Për shkakun do më duket shumë e pavend që në një në orën 12 natës ti çoj një SMS shokut të ngushtë ose ta marr në telefon. Pra duke ruajtur këto norma të vetë këto saqe apo shokut vjetër. Po edhe të vjetrit, domethënë. Vjetër mund të çosh, mund të kesh ne. Do të mëse do të ishte më shumë, besoj që do ta kisha problem. Po ja kam Eraldo shumë që e kam beqar. Nuk i shkruaj atij, e shkruaj Eraldo, si që këto norma edhe këto saqe besoj që e bëjnë shoqërinë goxha të mirë dhe e lën që ajo të shkojë dhe të jetë afatgjat. Paktën mua kështu ka funksionuar. Se këtë gjë e kam edhe në familje, do më thënë, e kam edhe me motrën, me vlajnë, me kushurin të me të tjerë njerës. Në duhet kryuar a i besim, duhet kryuar, pa. Mi të të ka patur jo pak raste, kur dikush është bërë gjeloz për shokun, apo për shoqen e ngushtë, edhe ka ndodhur të ndarje, dhe gjyra të natyre, të themi. Kam një mikesh shumë të mirë, i dashurit të cilës për një kohë të gjatë u bë xheloz për mua pse po rri kaq gjatë në drekë me Eraldon. Çfarë po flet me Eraldon? Ai mbaruat muhabete, domethënë, merrte non stop në telefon gjatë kohës që ne ishim bashkë. Dhe vazhdojmë të jemi bashkë akoma? Ja, më. Ti je nga Eraldon. Ndikimi i mërkurë. Po bën me këtë punë, por nuk ndihesh pak në fare apo? Jo, po isha kase, nuk kam që fare arsye, po thjesht do të them artikuloj situatën që çfarë që ndodhin pra në këtë rast të tilla që kuptimesh edhe që ndoshta ai ka primiteti. E keqja është që këto dy njerëz u bën bashk, një nga arsyet se këto dy u bën bashk kisha edhe unë, domethënë, edhe ishte shumë e çuditshme që gjithsesi ishte kisha unë pastaj burim xhelozie. Një nga shqetësimet le të themi më të mëdha të kësaj teme është fakti kur në rastin e djalit harron le të themi shoqërinë për hir të dashurës së tij. Po vjen patjetër, aty do dilja, edhe te vajzat ndodhe njëjta gjë. Kjo në gjykimin tonë të duket normale, pra ti të le të themi se është gjithmonë ajo shoqëria që ankohet, që të mori nuse le të themi, apo se ke nga ana tjetër nuk paraqejm shumë, po të paktën te pjesa e shoqërive, të duket normale harresa ose lënia pas dore, vetëm për hir të asaj që nuk është dakord në parime bashkëshortja apo bashkëshorti. Jo, nuk më duket normale, po e kuptoj këtë gjë në fillimet e një raporti. E kuptoj që gjithë vëmendja shkon tek ai ose tek Siri. Tek ai ose tek ajo. Kështu që pastaj un besoj që gjërat vijnë në vendin e dur dhe fillojnë secili nga ne krijon balanca, se ti s'mund të rish gjithkohës me partnerin. Ke nevojë që një problem punë ose diçka tjetër ta diskutosh me një shok, me një shoqe, të marrësh mendime të tjera, sepse kjo është një gjë që nuk i bën dot me partnerin, do ta bësh me atë shokun, me atë shoqen. Do që ta ngatrosh. Do të dalë mund të. Ne ta marrë punën për shkak. Jo, thjesht mos të biesh në qafë partnerit, ose partneri se ka hallet e veta. Dhe po mund të jetë zgjidhje që ndoshta partnerin tënd ta bësh edhe shok me shokun tënd apo nuk çon. Ajo është një nga zgjidhjet. Ishte një zgjidhje. Ja, mazë kanë halle pastaj pse i flet pasi u ndave, pse si flet, domethënë kemi kështu historisht që më mirë mos i kemi shok këto. A më mirë ti mbajmë larg se nuk i vjet asnjëherë. Shiko, Eraldo do vi puna pastaj që aq e ke lehen për të shkuar me pushime, çfarë do bësh? Më mirë është ti bashkosh ndoshta në një herë edhe shoqëritë, edhe ti bësh gjitha bashkë. Më mirë, okay. Po e mos i bësh shok. Unë për të bashkuar njerëz jam nisi besoj në Tiranë, bëj bashkë edhe njerëz që s'flasin me njëri tjetrin. Kështu që funksionon kjo pjesa. Po, funksionon, po. Pse kam përshtypjen unë që në një misi të tillë burr grua, vajza ose gruaja është ajo që paraqyqohet më shumë? Apo ja fuskot? Jo, nuk e besoj, por mendoj që janë ajo që do mendoj që mendoj që vjen një moment në këtë në këtë marrëdhënie sepse që vajza në një rol protektiv që është i motrës, domethënë është i një familjare e shumë të afërt, edhe përgjithsisht raporte nëse zgjasim me vite, domethënë gjithmonë goca është ajo që përpiqet ta mirëmbajë më shumë edhe ta vazhdoj këtë historinë e miqësisë, domethënë ajo është që kujdeset më shumë, që kujtohet më shpesh,
është përgjithsisht ajo që është si regulatori kësaj marrëdhënie. Megjithatë, unë mendoj që një vajzë ka nevojë për një djalë që ta ketë mik, sepse djemt janë shumë racionale dhe në dhënien e këshillave, por shumë ndemi më emocionale. Ndërsa çunat, për shembull, nëse unë marr Eraldon edhe kam situatë, dua të bëj një gjë shumë dramatike dhe po qetësoj pak, qetësoj. Se nuk është dekaj që kështu. Nevojë për një vajzë, për ndoshta bisedë ose gjëra që nuk i bën dot me një shok. Po ta marrim pak edhe ndryshe temën. Do të pyesem fakt në gjykimin tuaj, a mund të ketë miqësi të pastër midis një djali dhe një vajze, pra mes dy shokësh deri në fund jetës tyre, le të themi, a ndikohet, a vjen një moment që mund të ndikohen nga ndjenjat? Unë mendoj që fillimi është më i vështirë, se pastaj nëse ti krijon këtë miqësi. Ka pas raste edhe pas fillimit, ëh, duke ndenjur aq shumë fillon thua. Po ti do ndoshta pasi ka ndështuar të gjitha historitë. Të personit tani. Personale. Dashurit më historit më të bukura dashurisë në përgjithësi. Ka lindur mes një miqësie shumë të madhe, ky është fakt, në fakt. Po po po. Po, vërtet. Po pasi ke parë shokun që ka ndështuar disa herë ose shoqen që ka ndështuar disa herë në. Mua më ka ndodhur që kam qenë në periudhën e fakultetit, kam pasur një shoku im me cilin rria shumë, që ishte nga miqtë më të mirë në atë periudhë. Në fund të vitit më thotë që më kishte shumë qejf. Këto janë raste që ndodhin shumë shpesh. E shikoja që kishte ai shumë sikletë sesa unë që nuk kisha. Tani sot atje e kishe kuptuar në që jo se kisha kuptuar fare. Jo, të betojmë që nuk e kisha kuptuar fare, se po ta kisha kuptuar do kisha pasur një lloj sikleti dhe ndoshta mund ta kisha lënë si një shoqëri që mund të ikte dhe jo ta prisja në atë mënyrë drastike pastaj siç. Ja, mos pa ndodhur. Të ka ndodhur. Unë kam... Ty të vindi thonë direkt. Po, ose fillim, ose i qëfare. Ose më të regojnë dramat me të tjere, të më në këshu që... Ja, ma më ka ndodhur, po... Po, duhet ke, unë kam përshime që duhet të ndashurit bukur ato të që lindi nga një mësë. Ja, sua da ka të se ka vlerësuar. Jo, se vërtet. Në tje përqeni shumë dhe prindrit e mjetë që është e vërtet. Po, kush është këtë një mësë? Qo, erba se ndodhin shumë në fakt të njështë. Ka se në rrallë të ndodhë, mësë në rrallë. Faktikisht, ne kemi parë shumë erë edhe një historire që ndodhin në këto grupet shoqërore. Pra, këto grupet që nisin për shembull nga 9-vjeçaria, 8-vjeçaria, nga gjimnazi, që duken kështu të pastra, të bukura, jemi vetëm për shoqëri, edhe për të kaluar bukur. Aty pastaj fillojnë ato tre këndshet, katër këndshet. Unë kam përshtypjen që mund të vinë me kolegës më shumë. Që janë gjendur pas shumë vitesh bashkë dhe kanë riaktualizuar, le të themi, atë lidhje, nëse mund ta quajmë lidhje të 8-vjeçares apo 9-vjeçares tani, domethënë se ne jemi brezi 8. Pra ta i përshime të dyra. Nësë po plasim në brezi. Kam përshime që mund të ndodhe më shumë mes kolegës se sa mes shokës. Nuk e dipse e besoj këtë gjë. Po, ndodhe, në ambjetet e punës, ka një ka shumë ko bashkë, dhe lindin historike në shumë raste kolegës këtu që janë të martuar, kemi, po, faktikisht, opinioni është i ndarë edhe kur vjen puna te kolegët për sa i përket kësaj teme. Pra, a duhet që ta ndash raportin me kolegun, është vetëm kolega, apo është normale të jesh? Unë besoj që ajo gjë ja ndodh. Ata që jetojnë thonë që nuk është shumë qejf të jesh në një punë me gruan ose burrin, kështu që duhet, po, pra, imagjino të flasësh për punë, për punë. Po, pse flet për punën, i merr hallet e shtëpisë si sjell në punë, hallet e punës si çon në shtëpi, është çik too much, mendoj. Pra, nuk e vë dot kufirin. Kështu që nga ana tjetër ndan edhe shqetësimet, pra ai tu kupton ose ti vonohesh ose jo, se kupton profesionin. Cili do të kishte qenë shoku ideal për ty? Eraldo është një nga shokët e mi ideal. Për shumë të tipit, disa karakteristika të shokut ideal. Folë Suada tani, tani është moment. Do të dilim Eraldo në Suada në një të ardhme në orën 12 të natës. Ua, dhe dhe në një të ardhme? A, dhe kur jetë e martuar me ndonë? Kjo pra është pyrë? Po, besoj që po, pa tjetër. Ok, ndoshta është mund të dalim gjdo... Ndoshta është mund të dalë gjdo fund djavë në momenti që do jem në një lidhje ose do kem familje. Po, por patjetër, nuk bëhet. Rando brez nga shoku i dal, është ai që të dëgjon, ai që është me ty në momente shumë të vështira, edhe që të kritikon, se ndonjëherë ne mendojmë që e kemi shumë mirë, edhe nuk e kemi gabim. Dhe unë mendoj që i kam ata miq të mirë që i kam njohur në media, në fakt, pak e pabesueshme ndoshta, por që vitet kanë treguar që i kam dhe i kam të vërtetë. Po nëse ju pyesë të marrë shkat nga që thate Suada, nëse për shumë në një moment miku apo mikesha juaj më e mirë, që jeni miq-miq dhe thjesht miq,
pa pritur ju thot që ka rënë dashuri me ju. Si do ta menaxhoni situatën? Mendoj pak. Ka të menaxhoni që ka rënë dashuri me një tjetër. Jo, jo, ato tjetër e gjithë vetë apo? Është sik delikate. Si do dilit nga situata? Po vetë që të shpëtosh edhe miqësinë, që mos të si do të thosh, o miqësinë ose se çu i bie apo? Çka unë mendoj që është pak e vështirë si situatë. E di cilë është problemi se. Hajde të bëj provonin, po nëse e provon dhe s'u çon. E, nëse e gjithë. Kështu që do të bëj. Në këtë rast është shumë riskuese. Shpëton. Sinqerisht, do të thotë që ti shpresh hapur edhe po edhe ti nëse e ke qef edhe atë personin duhet të shihë. Po nëse ke qef, se ke duhet të thosh. Po jo pra. E pa, të prishet gjëja mendoj. E po jo kemi kesh, tash s'mund të apo të shohim. Do gjesh mënyrën që t'ia thuash sa më ëmbël, sa më bukur, edhe ajo do vi një ditë që do e kuptoj. Në momentin që do i bie. Jo, mendoj që do i vit kohën në ciklet, një njerëz që shpreh ndjenjat, është shumë herë më në ciklet, është një disavantazh me ty. Kur ti ke thënë jo, e kupton edhe kjo gjë, besoj që e bën shumë vështirë mi këtu. Mirë mbajtjen e marrëdhënies. Mund të ketë më pas këtij momenti miqësi. Po pra, mendoj që s'jam i sigurt. Jo, nuk jam më, po pastaj kështu përshëndetje ose një gjë kortezie patjetër që ekziston. Po midis dy ish partnerëve mund të ketë miqësi të pastër ose një miqësi. Ja. Ju vështirësua biseda rajtës, dhe që ka komendë që ja. Jo, aty ku ka patur një një, zbet fjallë. Po pse, po ta mendosh nëse je ndarë mirë. Po ti dëgjosh hallet e. Praktikisht nëse pyet veten. Po halle ke hallona tani. Do të tregoj. Ti do të thonë hallet e ishme. Për çfarë duhet të jesh mik me ish partneren apo ish partner? Nuk mendoj që duhet të jetë kaq e problematik, mos jetë as kaq shumë e shkurtër, ke kaluar kaq shumë gjëra, ndoshta mund mos ta kesh që në fillimet kur ndahet, po ndoshta pas një viti mund të krijosh një komunikim. Çfarë do mendonte bashkëshorti apo bashkëshortja në këtë rast? Kristi ti po bën fytyrë shumë të vështirë. Po ai vetë po bëhet vështirë. Ai keni ti të pyetje të shkon sa vështirë ka kishën çfarë do mendonte. Shikoj se cili nga ne ka pasur një rrugësim dhe ka pasur një histori. Unë po them që do ta kem siç ka Meraldo, por nëse e shikoj dhe nëse ka mbetur ai respekti mes të dyve, nuk më duket një gjë kaq e keqe. Unë të pas do ta kisha problem nëse po jo që po. Do merra vesh që partneri im ka pirë një kafe me eksin e vet. Jemi një kafe, po flasim për shoqëri. Shoqëri të ngushtë thash nuk besoj që ekziston. Por Meraldo tani flet me ty dhe është duke çuar mesazh diku tjetër. Mira Gazhani po i shkruaj kë po. Jo, për çën që mendon kështu Suala, po mendoj kur na vin pastaj ato momente bëhet pak më sikletshme. Tregoj, duhet tregojmë pak më të kujdesshëm, kam përshtypjen që të shmangim një ca orë kafe sqarimi. Do kuptojmë edhe se si e kemi pak merë. Një kafe edhe mund ta pranojmë, po domethënë historia miqësore është si këtu më. Po duhet të kuptojmë edhe këtë partner që jemi në kafe. Po pra, ajo është. Ua! Come on tani, në kafe herën e parë është okay. Pastaj zhvillimi i kafeve mund të sjellë rezultate të papritura. I ke shkuar do të vi tani, ka qokën ajo. Bëhet kafja e dytë, aty bëhet problematike. Aty do të thotë që keni akoma gjëra të pandara dhe të pasqaruara. Kështu që lindin shumë, ndjen shumë antena aty pastaj. Mirë, një gjë është e sigurt që receta për këtë punë nuk ka, dhe se gjithë secili sjell atë historinë e tij personale. Ajo është apo çipin është pak edhe sondazhi është pozitiv që mund të ketë një miqësi për te, faktikisht ti... Po, shok, po, shumë. Unë kam shumë, faktikisht. Shoqe. Po, shoqe, sepse është ideja që jam rritur me to që nga shkolla, nga familja, nga sportit. Së ka fejtë ju, Kristi, asë një shoqe për shumë të shiko, Kristi, unë ka fejtë të djejë tani për ty. Unë jam të shumulli që i miksoj të gjithë, i bëj bashkë dhe i zhjithë të halët. Jo, ti ndjenja, ndjenja të kemi halë. Një shoqe, shoqe. A e ka shprehur ti në një shoqe? Të thotë, për shumë, Kristi, unë tani po të shumë. Shoqe ta ka shprehur ti në një kisha aftësi shumë të mira diplomatike për ta. Vazhdon e ke shoqe. Patjetër që po. Ah, ja, është. Është kreta. E lë me kaq për më mirë. Okej, okay, mirë. Shumë. E mbyllim, se ndryshe nuk mbaron.